kemi ajetet e Kuranit të cilat na obligojnë si shoqëri të përmbahemi urdhërimit në të mirë dhe ndalimit nga e keqja, me qëllim që ta mbrojmë shoqërinë. Domethënë, tash ky është një parim tjetër. Kemi një numër të ajeteve të Kuranit, të cilat ajetet e Kuranit neve na sugjerojnë që nëse ne dëshirojmë të ruajmë shoqërinë prej dukurive deviante, nëse ne dëshirojmë që në shoqërinë tonë dhe në mesin tonë të ketë sa më pak punë të liga e sa më shumë punë të mira, atëherë ne duhet ta aktivizojmë dhe ta vëmë në funksion këtë mësim. Urdhërimin në të mirë, ndalimin nga e keqja. Urdhërimi në të mirë dhe ndalimi nga e keqja nuk është domosdoshmërisht gjithmonë e lidhur vetëm me punë të këqija, me punë të liga, me gjuna, me harame. Kjo është vetëm një pjesë. Kjo është vetëm një pjesë që ne mund ta vëmë në funksion këtë parim islam e që të jemi të mbrojtur prej të ligave. Mirë, po kjo shumë më e madhe se kaq. Domthonë urdhërimi në punë të mirë. Për shembull, nëse ne po e shohim se në shoqërinë tonë po shfaqet një farë lloj mendësie, e cila mendësi në raportin mes fëmijës dhe prindit po provon me përbuz edhe me hudh mas shpinde ato traditat tona të mira që ne i kemi të trashëguara nga të parët tonë në raport mes fëmijës dhe prindit. Po flasim konkretisht për respektin që duhet fëmijët ta gëzojnë për prindrit e tyre, për kujdesin që ata duhet ta shprehin dhe ta tregojnë në raport me prindrit e tyre, për mirësjelljen, për dashurinë. Nëse ne shohim se neve po na ofrohet një mendësi, po vjen një mentalitet i ri në shoqërinë tonë, një mentalitet që këtë vlerë që ne e kemi trashëguar nga të parët tonë, raporti i fëmijët me prindin, mirësjellja, dashuria, kujdesi, respekti, po vjen një mentalitet që po provon me izbe këto vlera. Atëherë ne pikërisht e aktivizojmë parimin edhe mësimin islam, urdhërimin në të mirë, ku ne vazhdimisht tani mobilizohemi dhe tregojmë se kjo edhe nga aspekti teorik, edhe nga aspekti i përvojës edhe eksperiencës të parëve tonë, të babgjyshave tonë, gjyshave tona, janë treguar si vlera të pakontestueshme. Tash ne këtu mënyrë aktivizohemi dhe urdhërojmë ka e mira. Kujdes, prindi, vlera prindit, rëndësia e tij, dashuria, mirësjellja e kështu me radhë. Domethënë, besoj që është e qartë, domethënë, këto parime dhe këto mësime. Për shembull, kur ndalemi tek ajetet e Kuranit të cilat na rrefejnë për popull dhe shoqëri në të kaluarën, që Allahu i ka dënuar ashpër nga fakti se ata me interpretimet e tyre të qëllimta kanë deviju për mësimeve të Zotit dhe ato interpretimet të tyre të devijuara qëllimisht kanë buru nga epshi i tyre, nga teket e tyre. Allahu na tregon për ata popull dhe ato shoqëri se si ka qenë epilogu dhe fundi i tyre. Tani ne këtu duhet të reflektojmë dhe nuk duhet të lejmë. Për shembull, kur Allahu na flet për popullin e Shuaibit, populli i Shuaibit kanë qenë jo të sakt në peshorën e tyre. Domthonë, si popull, në mentalitetin dhe mendsinë e tyre ka qenë kur kanë bërë tregti në shitblerje, po jo vetëm në këtë fushë, po edhe në fusha tjera, u kanë mungu hakun njerëzve, u kanë hungur hakun, me një fjalë, u kanë vjedh hakun. Dhe Allahu tregon se ky popull dhe kjo shoqëri e ka marrë dënimin meritor nga Zoti për shkak se kanë provuar mos me qenë korrekt. Tash nuk e kemi në fjalën vetëm në peshorën klasike, në pazar. Mirë po, kjo është në gjitha kuptimet e jetës.